Listet e Pallati i Kongreseve. Do të lidhemi vetëm pas pak sekundash me kolegun Ermal Qori. Ermal, përshëndes, fjala për ty, një ceremoni e madhe pritet të mbahet te pati koncerteve, çfarë pritet ndodhi tjetër, si është agjenda? Përshëndes, Arben, fakt ka filluar zyrtarisht ky event i 32 vjetorit të themelimit të Partisë Socialiste, sigurisht në fakt kemi mundur edhe të shohim ndoshta pak sekonda më parë, sapo ka nisur zyrtarisht, pikërisht me himnin e flamur dhe më pas gjithçka ka nisur me një le themi numër ose me një vepër, le themi interpretim artistik nga një grup artist, kryesisht instrumentistësh apo edhe këngëtar, gjë e cila në fakt do të jetë e vetmja si piknisje e këtij eventi, më pas do të kemi një komunikim shumë të gjatë nga ana e kryeministrit Rama, ai do të jetë i vetmi person që do të flasë, pra kryetari i Partisë Socialiste Zoti Rama, ku padyshim do të ndalet konkretisht e pikat kryesore dhe një analizë konkrete të Partisë Socialiste ndër vite, por padyshim do ndajë direktiva. Pra gjatë ditës së sotme Rama duket se do të bëjë që të gjithë ata të cilët janë pjesë e PS-së të ndjejnë përgjegjësinë e tyre në formë maksimale. Nuk do të jetë prezent Zoti Nano, një ndër themeluesit e Partisë Socialiste, sigurisht ka patur figura të tjera që janë bashkuar këtij eventi që padyshim do të jenë deri në përfundim të tij. Në përfundim të këtij eventi, pas fjalës së kryesocialistit Rama, do të zhvillohet një koktejl në pjesën e hollit pra të pallatit të Kongreseve, por kjo është gjithmonë pjesa e fundit. Pjesë e këtij eventi janë gjithashtu ambasadorët dhe diplomatët e lartë ndërkombëtar që janë bashkuar këtij eventi. Ajo çka vlen theksohet është fakti që të paktën sipas informacioneve janë afro 5000 të ftuar ose 5000 personazhe të cilët janë në pjesën e pallatit të Kongreseve aktualisht. Fokusi kryesor do ta marrin analizat, mesazhi drejt për drejt i kryeministit Rama për të diktuar një lloj përgjegjësie konkrete te secili socialist, përfshir deputetët, kabinetin qeveritar, kryetarët e bashkive deri tek antari më i thjesht. Me sa duket, socialistët edhe pas fitimit të asaj, le themi garë të 14 maj, duket që do të kenë në prioritet qytetarët, e padyshim edhe sot do diktohet nga ana e kryetarit socialist Rama e njëjta gjë. Vetëm pak sekonda pas pritet që nis edhe fjala e kryetarit socialist Edi Rama. Ermal, edhe një pyetje, e di që zërisht i lart atje, një pyetje të fundit. Mund të ketë ndoshta në i lajmërim për ndryshime në qeveri, apo nuk mund të themi këtë, nuk ka informacione të tila? Nuk mund të themi siguri këtë gjë, sigurisht sepse janë vendimarje të kryeministit Rama ato që mund të bënë, me gjithë se nuk lidhet në mënyrë të drejt për drejt, le themi qeveriste atë pakte me ato çka është edhe themelimi i Partisë Socialiste, por në një farë forme kryeministi Rama ka bërë lëvizje të tilla dhe nëse i rishikojmë ndër vite, edhe kur ka patur evente të mëdha, sigurisht se është rasti i Kongresit të Partisë Socialiste apo edhe raste të tjera. Megjithatë mund të jetë mundshëm pasi në informacionin na shtojnë që kryeministi dhe një herë si kryetari socialist do të ketë një fjalë të gjatë që do të mbajë dhe në këtë fjalë do përfshihen shumë detaje, shumë gjëra, shumë kritika, shumë le themi sugjerime, shumë përgjegjësi të adresuara në formë konkrete të paktën sipas informacioneve, kështu që mund të themi që mund të jetë një alternativë e mundur edhe ndryshimet në qeveri, megjithse jo të konfirmuar zyrtarisht. Pra, një hapësirë kjo edhe mund të ndodhë gjatë ditës sotme. Mirë, më falënderoj për këto detaje, sa po përfundoi ceremonia, do lidhemi përsëri bashkë. Faleminderit.